Дзярет на район Союзсецва. Дешерой гито, тексой гито, дзярет тила, кеми самопак, осе и чфаре, ке на процесет е интегримит районал дэ европян, попул шиптар пригигет me gjithë mjetet demokratike të përfshirjes në këtë proces dhe në i bindur që duke luftuar në mënyrë politike nërmjet dialogut politik duke luftuar në mënyrë institucionale nërmjet institucioneve ku jemi dhe pjesëmarrës në mundarim të sigurojmë garantimin e drejtave tonë në mënyrë shumë të sukseshme duke pasur mbështetjen e bashkisë ndërkombëtare njëkosisht duke pasur një bashkëpunim të fuqishëm me këtë bashkësi ndërkombëtare në mënyrë të veçantë me NATO, me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Shtetet Demokratike të Bashkimit Evropian. Kështu që uroj që ngjarje të tilla të largohen nga skena e Ballkanit. Uroj njëkosisht që dhe udhëheqës të ndryshëm që janë nëpër qeverisje të mendojnë me gjakhtësi veprojnë me gjaftësi, jo në përmjet ushtrimit dhunës, në përmjet dialogut, gjenë zhjithë, dhe njëkosisht të shqetsohen seriozisht ndaj kërkesave që ushtrohen ndaj qeverive të ndryshme. Them që rruga demokratike e zgjidhjes probleme, pa dyshim që është ajo e bashkëbisedimit, është rruga paqësore, institucionale e zgjidhjes këtyre problemeve, dhe në përmjet sa rrugë, ne garantojmë integrimin rajonal, në kësishtë garantojmë integrimin rajonit në Europë, pra në fund fundit bëjmë pjesë dinjës toze e pasis europian. A ka fillu bashkësia ndërkombëtare të konsideroj elementin shqiptar si një element problematik pas në gjarëve Macedoni? Dhe një opinionet ndryshme mund të përpunohen, dhe unë do thonja që me një qëndrim korekt, gjakftot, me një reagim kundër dhunës, me kërkes gjithmonë të zgjidhjes problemeve në përmjet të rrugëve politike dhe institucionale, të jemi të sigur që bashkësinë ndërkombëtare do kemi me vete, të jemi të sigur që do kemi NATO me vete, do kemi me vete Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe do jemi pjesë gjithë strukturave në cilat këto përfaqësohen. Tirana është bombardu nga diplomacia ndërkombëtare. Çfarë u thon të hujt kur takoni me ta për ngjarjet në Maqedoni, në Preshev, në Bojanovc? Është i njëti mesazhi që Ballkani ka nevojë për paqe, që Ballkani ka nevojë për bashkëekzistencë ndërmjet grupeve ndryshme etnike, që Ballkani ka nevojë për bashkëpunim të fuqishëm rajonal dhe për integrim rajonal dhe në përmjet këtyre ecjeve ne garantojmë zhvillimin e rajonit dhe integrimin e tij në Europë.